Fatin. Po prit. Ta gëzosh. E din ta përdorësh këtë këtu? S'kam ide. Ki me lype në në telefon di dhash. Ak, qa është kjo? Jo, ik prej meje larg, e s'un po flasim. Së luj, e... Së flasim. O, kjo është me... U, shi si është ngrirë uji. Akulla. Wow! Minus që ka bërë me pak fjalë. Për zotin. Ua, që do me thënë? Kot s'kemi neve ka që ftoft, shumë minus. Tani, minus ka shku natën. Kam shumë etje, se di pse sot. Që ke? Etje. Po pra. Kena nevoj për dashni. Ledri. No? Mamacita, Ledri. Mere, bia, mere si bia, dre. Tani, Të unë du të madhen. A, kjo është. Po se Okej. do e bëj dopjo. Urdhë. Jo, mere tëndën ti? Do ta heq? Okej. Tëndën, a do kështu? Po, Okej. Diti, një kafe? Kafe që këne unë e veç e bana. Shpikni? Ku e bën ti Diti kafen? Kafe që Te makineta. Aty, te makineta. Po makineta. Makineta Prince Cafe. A u çove herët në gjumi? Ha? A u çove herët? Unë? Po. Sa para se me nis muzika, 2-3 sekonda para. A të ka ndodhë që të zgjohesh para se të nisë muzika 2-3 sekonda para? Si, si. Jo 2-3 sekonda, jam çu 2 orë para unë. Jo, e kam fjalën kështu, tek Atëherë që fill, më kape ti interesant duke është. kërcyer, që ishim në banjo. Po, Biondo, ma perché non c'è musica? Perché non c'è musica? Si ka muzika, si tash të lëshojmë. hajde. Ngri këtë. Stop. Si flejta? Po, amo, tranquilo, a ku ishte? Pak, po. Po sot se Amo. nuk isha nevojë për më shumë gjumë. Biondo, Gjithmonë ditë plagët letë. tranquilo, a ku ishte? Ha? Tranquilo, a. Ku tranquilo? Ku ishte? Ku Se është? pa është e krevati. Jo, son s'është e unë. Ti e more dje. A, unë e mora dje. Po, amo. Ma more. Ti krevatit e mora? Po sigurt aty pra do të me konë, A, se kam do e pa. këtë Klodi, pra. Se unë i hodha kështu sy. Unë s'kena flaj do i vonë. Klodi ti shkova Dhe afër. të të vonë, Këta, po, arat atëherë? dhe të të marrë ujë. Kush do ujë? Jo, unë e kam. Jo, faleminderit. Arat ty atëherë apo e zgjatë? Jo, më lajtëm dhe pak. Ti, a je mirë. Muzikë pra? Brën? Po. Për? Po kështu. Kështu. Këtu interesant se gjithë ditën jemi shumë me njerëz. Shumë, kuptimin e din që je e caktuar të jesh me njerëz këtu. E këne bëj pra atë 5 minutë që natën vetëm. I like it. Hajde, hajde! Mikica, Mikica. Veç se ka në diçka krahve, se në diçka krahve. Jo, nuk po nardh unë e zemër, e kom gjakin e nxehtë. Vllai ma veç. O, veç rritja muzonit. Yes! Hajde vllai, madh! E të pikë.